E gjithë qërku i Beratit ka super prodhim në kulturën e ullirit, por problem mbetet gjetja e tregut. Report TV intervistoi fermerët e fshatit Bilqës të cilët thanë se kanë ulur çmimin në 500 lek për kilogram dhe sërish nuk ka tregtar të interesuar për vajin e ullirit. Un pa 5000 lek nuk e, e minimumi, pa 5000 lek. Nuk shite se s'ka qeveri, s'ka shtet. Da më agrumdoj mua malin, ku da gjevë? A këtu s'vi njëri, që ondajnë tregtar dhe t'vinë të kërkojnë vajin të vjati, po për një ordu. Na shtetë ne kërkojmë një pika grumëdhimi, këtu ja përshami që të majnë, ose tregtari që të bi, përshami të bëhet një pikë, të bëhet shumimi të mbridhë fshatit komtet, e të bëhet shumimi që të pranu, e tjeti pranushëm. Shumë prej tyre kanë ende pashitur vajin e vitit të kaluar, ndërsa me prodhimin e vajit të ri, nuk kanë as vende për ta magazinuar. Vaj nuk shitet, as gjë nuk shitet. Baje a dije, ku po dojnë lanë njëta, japi me 4 me 4, as po vjen fare as një. I verdi është e si t'ive sharën edhe të rishërat me një krasë, se të bëjmë plera punëtori, vaj nuk shitet. Duam në ndihmë në shtetit që ta marim, ama e morim me 5 me 5, me 4 me 4, ama me hoqja në shpia. Ne kemi gjithë vjetë vaj, një tonë gjithë vjetë, po kjo si vjetë. Fermerët kërkojnë nga qeveria të stimuloj hapjen e pikave të grumbullimit dhe ambalazhimit të vajit të ullirit.